Unë protestoj që t'i tham Shqipërisë, ne na duhet vendi jonë. Duhet të kthehen fëmijët tonë. Na mori malli për fëmijët tonë. Populli shqiptar, gjithë bijët tonë janë jashtë shtetit. Na kanë ikë, kemi marrë me pa fëmijët. Nga Lezhë janë mobilizuar afro 1300 qytetarë për të marrë pjesë në protestë. Nuk janë vetëm demokratë, por janë edhe banorë të Lezhës, janë qytetarë pa parti, sepse në fund të ditës jemi të gjithë për një qëllim. Nuk mendoj se do të jetë ndryshe përveç se Partia Demokratike do të jetë partia legjitime opozitare. Nuk mund të jetë peng vula, nuk mund të jetë peng statuti, nuk mund të jetë peng Partia Demokratike e një armiku të demokracisë që është Edi Rama. Sot do protestojmë në Tiranë dhe do presim pasisht vendimin e gjykatës për të festuar mas këtij vendimi.